Unë jam Adeon Ibrahimi, jam 13 vjeqar, jam në klasë të ti. Dëshuria me për futbolin ka filluar që është nga mosha 7 vjeqare, pra ajo ishte mosha të cilën ka filluar të shikoj futbolin. Unë njoh shumë ekipe të futbolin nga ligat e para deri në ligat të 5 ose 6. Njoh shumë lojtarë, trajnera e shumë gjëra tjera rreth futbollit. Për momentin tani jam duke ushtruar në disa ekipe të futbollit, mirë po tash jena në pushim dhe besoj se sezonin e ri do të shkojmë në një klub edhe më të mirë, po edhe të ri. Ekipi jam i preferuar në Kosovë është SC Gjilani. Pse më pëlqen, arsye pse më pëlqen SC Gjilani është sepse e ruan traditën e ekipit, është derbi kundër FC Dritës, është shumë gjona tjera. Po ashtu arsye njëjtë është edhe për Real Madridin, i cili është ekipi jam i preferuar ndërkombëtar. Edhe ai pra ruan traditën e klubit, e kemi rival të madh FC Barcelonën, ku edhe është derbi më i madh në botë, pra Real Madridi Barcelona është shumë tjera. Lojtari im i preferuar ndërkombëtar është Cristiano Ronaldo. Arsye pse më pëlqen kaq shumë Cristiano Ronaldo është sepse më pëlqen loja e tij, angazhimi i tij në loja shumë gjëra tjera. Lojtari im i preferuar në Kosovë është Vedat Muriqi, ndërsa lojtari im i preferuar në Shqipëri është Armando Broja. Unë përveç Gjilanit që e përcjellën në Superligën e Kosovës, unë i përcjellën që të gjitha ekipet në Kosovë. Ekipet që e shoh favorit edhe këtë herë për ta fituar Superligën e Kosovës është klubi Suarekas FC Ballkani, i cili pritet ta fitojë titullin e katërt rrovazi. Por nuk do të thotë që nuk ka ekipe të tjera favorite, për shembull që është Drita, Prishtina, Llombi e shumë të tjera. Përveç ekipeve ndërkombëtare të mëdha është fjala të cilat i përcjellni, unë kam një dëshirë të cilat i përcjell edhe ekipet e ligave të katërt ose të pestë. Ekipi i cili nuk është edhe aq fort i njohur për lojtarët e mëdha ose kështu njerëz të cilët i përcjellin, është Forest Green, e cila viteve të fundit ka shku dhe duke rënë ala më poshtë. Pra nga Liga 4 ka rënë në Ligë të 3, nga Liga 3 në Ligë të 4 është rikthyer sërish, ndërsa tani ka rënë në Ligë të 5 në National League. Tani do të kthehem sërish në Superligën e Kosovës, mirë po të në Kosovë, falni, por në ligën e parë. Kalimi Armendollku tek klubi FC Voshtëria është dukur pak si u çuditur, pasi Armendollku ka punuar në shumë klube të Superligës së Kosovës, si për shembull me Dugazhinin dhe Prishtinën. Mirpo kalimi tek Voshtëria në ligën e parë nuk është edhe i rastësishëm, pasi Dollku ka punuar me ekipet e Kosovës dhe e njeh futbollin kosovar. Unë Europianin 2024 i kam përcjellë që të gjitha ndeshjet që është nga ndeshja hapëse Gjermanisë, Skotië dhe deri tani në finale. Ekipi i cilin e kom pasur si favorit për ta fituar Europianin ishte kombëtaria e Francës dhe e Zvicrës. Mirë po fatkeqësisht ato nuk shkuan dhe janë eliminuar. Mirë po për finalin e të dieljes që do zhvillohet me Spanjës dhe Anglisë, besoj se triumfues do del Anglia sepse ka potencial më të madh se Spanja dhe ka lojtar shumë më të mirë se Spanja. Unë pavarësisht edhe pse e shikoj futbollin, unë nuk do të thotë që nuk angazhohem në futboll të ushtroj në ndonjë ekip. Besoj se në të ardhmen do të luaj për ekipet e më të mëdha të qytetit të Gjilanit, Dritën ose Gjilanin, dhe besoj se në të ardhmen për ekipe kanë fjalë më të mëdha, kisha pasur dëshirë të luaja për Real Madridin.